Inteligjenca artificiale përbën një kërcënim më urgjent për njerëzimin se sa ndryshimet e klimës. Thonë për agjensinë e lajmeve Reuters njeriu që konsiderohet si baba i Hinton. Ky fundi da dorëheqjen së fundit nga Google pas një dekade në këtë kompani, duke thënë se ai donte të fliste për rrezikët e teknologjisë, paprekurisht punëdhënësin e tij. Puna e Hintonit është konsideruar thelbësore për zhvillimin e sistemeve bashkohore të inteligjencës artificiale, por tani ai është mes një numri në rritje të liderëve të teknologjisë që publikisht ekspozojnë shqetësimet për kërcënimin e mundshëm që vjen nga inteligjenca artificiale. Nëse makinat do fitonin inteligjencë më të madhe se njeriu, duke marrë në kontroll planetin, unë nuk do të doja të nënvlerësoja ndryshimet e klimës, por dua të them se ka një rrezik tjetër akoma më të madh, tha Hinton. Me ndryshimet e klimës është e lehtë të rekomandosh se çfarë duhet bërë. Mjafton të mos digjet me karbon. Nëse e bën këtë gjë, gjërat do të shkojnë më mirë, tha Hinton.